dhe mirë se vini zoti Vokri. Imbrama, fajm dhe për fëtesën. Kam bejtë vërë dhe disa dekt dhe tek votimi i njështë një prilit për shkarkimin e katër kryotarve në veri, cilë është qëndrimi i qeverisë e Kosovës sa i përket bojkotit që ka bërë lista sërë. Ne ndjem kësardje për presionin të cilën lista sërbe vazhdojnë të aushtroj qytetarve sërbë veç në veri dhe konkretisht me këtë situatën që vete ka kryuar pra me të institucioneve dhe thire për bojkotë. Uh, ne si qeveri kemi kryuar gjithë hapsirën demokratike që të gjithë qytetarët në veri, pra dhe simpatizus të listë sërbe, të lirë të shprejhin uh, vullnetin e tyre politik, nëse duan në apo jo shkarkimin e kryetarve aktual nga pozitat e tyre në 4 komunat verjore. Uh, duke se lista sërbe nuk e ka ndërmend që të mësot me demokracinë, të shërbet me metoda ligjore demokratike, fatkesisht vazhdojnë që ta përdor shantajin, presionin, friksimin e qëtëtarve të komunitetit sërbë, me sënim që ta pengoj integrimin e tyre në jetën institucionalit të Kosovës. Pse me ndoni, si pas që është erdi këj bojkot nga lista sërbe për të mos marë pjesë pra në procesin e votimit që qënë deri të këshkarkimi kryotarve në veri? Ndo me një vënis, me gjithat Lista sërbe e ka kuptuar se nuk mund të afitoj këtë beti, pra që të imboj në, në sundimin e saj, në, në thundrën e saj qytetarët sërbë, dhe të shfaqet si i vetmi përfasuës politik i komunitetit sërbë në Kosovë, dhe me të kuptuar se kanë dërshuar situata, pra e kanë kuptuar se nuk do të mund të realizon sënimin e tyre, shkarkimin e kretarve aktualt dhe rikthimin e gjentin e vëpashme në këto komuna. Ata shtiren si kurse i është bërë obstruksion nga qeveria Kosovës, lansojnë akuza, edhepse vetë kanë qenë përpikrisht lista sërbe që e kam bështetur peticionin si fillimi iniciativës për shkarkim të kretarve. Gjatë rrugës e ka kuptuar pra se këtë sënim nuk mund të realizaj dhe tani tenton që mos dhe gjoshmërin e qytetarëve sërb ndaj këti subjekti, ta paraqes si kur një farë deklarimi e vullnetit të sërbëve për ta dëgjua lisën sërbë dhe mos ta shvizuar hapsirën demokratike të kryuan nga institucion e Kosovës që të deklaruhon për qështin e fjallit. A presni që të reflektoj kësë subjekt politik në fakt a kërkoni edhe ju jo si qeveri Kosovës nga kësë subjekt që të marrë pjesë pra pikrisht në këtë proces votimi? Uh, ne, uh, thëmë për sëri, jemi të interesuar që të shfrydzojt e drejta për vot e gjithdo qytetari, uh, për këtë dhe jemi angazhuar uh, sinqerisht dhe e kemi këruar të, të gjitha kushtet, pra në suazët të ligjit i cili vlenë për të gjithë teritorin e Kosovës dhe gjithë qytetarët e gjitha subjektit politike pa dalim. Kështu që përshpuzoj momentin që edhe njerë të bëjthirje që të mos insistuat për bojkot e për obstruksione, por që të lejohen qytetarët sërbë të lirë, të deklarohen për vullnetin e tyre politik dhe të lejohen që të vazhdoj integrimi tyre në jetën institucionalit të vendit. Se dhe vazhdojë të vazhdojët të